e ndalin makinën me një mal dhe kunata ja nisi duke më kërcënuar me fjalë të rënda. Më thoshte fëmijën që e ke në bark, nuk është i vëllau tim, duhesh pa tjetër të heqesh. Për shëndetje ju lutem të mbetem anonim. Jam një vajzë 20 vjeçare, kam qenë e martuar, kam mbetur 70 dhe jam ndarë. Arsyeja është vetëm përse njëherë nuk jam zgjuar t'i bëja punët e shtëpisë, i dëgjova kunatat duke i thënë bjerive që nusja sot s'ka prekur punë me dorë. Unë i dëgjova dhe nuk thash asgjë e prisja deri sa të vi buri im prej punës, a i pastaj erdh hyri në dhomë dhe i tregova se qfar kam dëgjuar, vjeri im ishte tek dera duke na dëgjuar se qfar po flasë. Unë me burin tim kam pasur mos marveshje me kunatat e mia disa herë, pas sa ditësh kisha rast vdekje, buri im ishte në punë, unë e pyeta vjerin tim a mundem të shkoj në vorim me nënë time, a i më tha mu mos unë vete ki burin tënë. Por buri im nuk kishe celular që ta theras dhe ta pyes. Shkova me taksi tek puna e tij e pyeta, më dha leje pas disa oresh kur u ktheva buri me thiri prej celularit të kunatës. Më pyeti se ku jam dhe i tregova, më tha në qatë vend me njerë zbrit, unë zbrita dhe po e prisja. Buri im erdh bashk me kunatën time, hypa në makin dhe të rrugën i pyesja ku po me qoni. Asnjëri nuk u përgjigj dhe ja nisa më frigu, vetëm po shikoja rrugën, por nuk e njeja atë rrugë sepse nuk kam qenë asnjëherë. E ndalen makinën me një mal dhe kunata ja nisi duke më kërcënuar me fjalë të rënda, më thoshte fëmijën që e ke në bark, nuk është i vëllau tim, duhesh pa tjetër të heqesh. Ajo ja mbushi burit tim menjen që të qoja i dorë mbi mua, më thoshte që kinë se e kam tradhtuar atë, por nuk është e vërtet sepse nuk ka pasur kur farë argumente që të më thoshte që e kam tradhtuar, apo që s'është femija e ti. Sepse a i ka qenë bashkë me mua, kur e kam marë lajmin që jam 70. Pas atyre presioneve që i kam pasur, vendosa që të rria pak vetëm të familja ime të qetësohem. Shkova të familja ime kunata me mori në telefon dhe më tha prej sot e tutje nuk je gruaja e vëllau tim. Pas sa ditësh a i erdi tek prindrit e mi dhe tha që nuk do jemi kur më bashk, undam, por une vendosa të mos e hiqja fëmijen, sepse fëmija. Nuk ka kur far faji, nuk mundem të hi në gjuna të mbys një engjull të pa fajshëm. Tani une jam afër muajit të 6 dhe ai nuk merr përgjigje si për fëmijën. Më shkruan dhe thot qoftë se është ai fëmijë imi, unë do ta marr nga ty, pastaj kthehet dhe thot nuk është imi, se ke me mua. Unë nuk mundem ta kuptoj këtë njeri, një herë thot është imi, pastaj nuk është, por tani kur më shën në rrugë më përcjell çdo herë kado që shkoj me kërcënon me fjalë. Sot vjera më thiri në telefon, më tha që të kthehem, por mos ti tregoj askujt që më ka thirrur në telefon dhe e mbylli. Nuk e kuptova se përse më thiri më tha të kthehem, por mos ta di askush që më tha vjera ime atë fjalë. Unë e lajmërova në polici komplet rastin tem, por policia nuk e kanë marrë në dorë këtë gjë fare. Dhe kështu vazhdoj të arriti një fëmijë jetim aq sa kam mundësi, në familjen time përveç motra dhe nëna askush tjetër nuk më ndihmon. Ju lutem, kam nevojë për këshillat e juaja.